Am una că a pregătit ciocolată în zetă. Oni am de hongă edhe një mafi me ciocolată. Oni kam këtu. Oni nuk du me arasi shi. Nuk kam uri. Po, e Beatrice që pësa ka veçon të në këtu, akoma nuk e di, nuk e kuptoj. Ska qon, nuk e këtu, se tani do t'ik në shkollë me këtë qon këtu, keni kuptua. A ty po së rinë këtë libër, ka? Po. Oshë më ma dhe si qon të kështu? Si të pesu, ka li të thonë, me vërte. Atëherë tani do të vjulejme, pëse është edhe dhonë, do të pinë qokolade dhe nxehtë shpetë shpetë. Edhe Elin do të mbroje të mafin, edhe mapa ne të shifemi deri kur mbarem shkollën. Po mundem do të kap edhe në banjë si kam bërë herën tjetër, po nuk mundem, nuk e boj. E ne të shifemi mrapa në orën 13, në orën 1. Unë veshë, se në që kanë i kam bërë vishtin, kam veshë kështu me tutat, po, tani kravatat. Elin është ati, shikohen në shkë vesh. Ikë me vejtë shumë shtinë bjetë e gjusë këdë. Kursonë tani, imi pak më në është ora, e të bëjtë tani. Ora është e gjusë, në dy për shikohen. Vëve, gati e gjusë, i minutë. Edhe, tani, ndë të vequpin, para do tajmë një gjonë, edhe mra pa do t'ihim. E mirë se vini në këtë blog mas dej 18. Qa keni lu? E duon? E? Shumë mirë. Ete, nuk do të shikëna. Do të pio. Eleni, këndë. Sa kemi mërë, që, sa kemi mërë shkollën? Ashtë ora gati 4. Edhe lejnë të njështë të bërdytëre se mund qikoni. Me një shëshë edhe jam në tupi i kapuqino. Kurson, sët i kam baruar, pëse nejse s'kam testë. Me faktë, s'kam testë edhe do dalë me një shëshë. Do të vju ka pak me telefonin ose nuk e di me kamere, nuk e di akoma. Ne du shifemi mrapa nga ora... është ora 4, nga ora 6, edhe që shifemi mapa. E gajzën të njësa dola, edhe jam vesh pak kështu, kotë kam veçalin, vesh se më ishë gjithmonë, edhe po ishë pak pëse është asë njëri, jam para shkollës time, jem të hikë, me jem të dhe me një shoshje, e lini kurse është të bërë dytyre me një shoshje, edhe është më frime, pësa është tip një, si me thone, një gjose të do t'ypeshë, me apë një shkaltë, edhe bodhë. E, deshe me vje të regu u shkollën t'ikme, po nuk mundem, pësa është privacy për të gjithë, edhe bodhë. Në maskërinë në më këmërim venë, si mund qikoni, sa është asë njëri, edhe mund të majkëshë. Edhe bodhë. Britney, janë dy gru, e mërë për më shikojnë shumë keshë, këfilojnë me në shiku keshë, po, mi e boni, pëse janë të ufën me një aparatës, janë të ufën me një. Anë thuj, po vëtu këtë një gjokë kashë, me shmendu me fërë me një kamerë, edhe këtë burri. Pëse më shikojnë, që, më shikojnë edhe mërë për bëjnë kështu, me fale. Vabbè, nuk të shifëm nga po kërë arrim në shpi, kërë unë arrim në shpi. Këto, nuk mund të me atregoj, vabbè, atregoj pak shto, të anë të zinë kuj. E këto bëjmë gjimnastika, që nga shkolla higin porë dhe higin këto ke me bërë gjimnastik me Lenin edhe. Edhe po, ashtu më marë frima. Edhe,
ka mund thëntëm se mena do të vej aparatin, telefonin, qëllësat e shpisa. Pse ma pas di kam i vejtë. Që mund t'i vesh edhe këto ke gjepi e tutave. Po, kisha frikë. Edhe po, su shifim nga pa. Rita në shtëpi, është ora 8 e nga shumë rita në shtëpi. Edhe po jam kush nuk di pse kam vap. Po jo. E dje Eleni sonte nuk u kupton afare. E tani do të hajm bukë, çe do të hajm bukë. Eleni ti çe ka? Asi jo. Unë si jo. Do ta na pak salam se na ka dhënë shoku babit. E tani do të tregojmë është shumë për shumë i mirë. Na pa me pak keke. Edhe po. Tipo, mua më duqen shumë kjetrike. E kam veshë gja 3 herë, nuk e di. Po se kam bërë asë një herë pis. Rekord. Nuk di si, po rekord. Tani, vje që e menes me Hunger Book. Edhe po, e kam thonë këtë gjumi, jam më mbeqë, edhe dhe një do t'ikë me fli gjumë edhe onë, se mund që ka një lirë jako. Edhe video më bërë këtë, shpresen se video vë këtë pëllqe, mi më baj në menë, po një finë të shtu vlasë edhe Eleni, mi më baj menë se deri më brenda 2 javëshë, arim në 15 subscribe në 15.000 subscribe në YouTube të bëjt vlogat lela. Tani i kemi pak rozë po u ka neshu. Ne të shifim ke vite radhes nesër në orën 8 duan shumë faleminderit për 10.000 subscribe dhe edhe bëni subscribe, bëni like për në desh një fort edhe pësa në bëni support edhe pësa do të bëjmë vlogat lela edhe komentoni me hashtag family cil hashtag sex Me hashtag set edhe ne të shifemi nesër. I këti me follow në Instagram edhe TikTok. Natë e mjë për ne, mjë mënë qësë për ju.